Ashtu siç kishin paralajmëruar, komuniteti i gazetarëve i mbështetur nga studentë gazetarisë, shoqëria civile por edhe nga partitë opozitare, zhvilluan protestën kundër paketës antishpifje, teksa parlamenti përgatitej ta miratonte atë. Sipas gazetarëve dhe analistëve, kjo paketë sënon lirinë e medias, lirinë e fjalës, rrit më shumë autocensurën dhe bën që qeveria nëpërmjet AMAS dhe AKEP-it të mbyllë çdo portal që sipas tyre ka shpifur. Ndërkohë që sipas përfaqësuesve të medias dhe shoqërisë civile, ky është një atribut që i takon vetëm gjykatës. Analisti Artur Zhej thotë se ligji nënshtron gazetarët dhe ucënon atyre lirinë të shprehurit. Ai nuk e mohon se priste në këtë tubim më shumë gazetar. Është një protest e mirë, po e pagët numër. Nuk është për të shqetësuar gjithsesi, sepse jo rallë herë pakica ka patur të drejtë dhe një shumicë fiktive ka vendosur në emër të gjithëve. Është një ligj që shton në nënshtrimin, shtron pushtetin dhe një personi dhe pak personave që i shërbejnë ose ndajnë tortën e interesave bashkë me të. Shqipëria ka kaluar, unë kam jetuar gjitha epokat, kam jetuar edhe epokën e diktaturës. Kjo më duket më surogato, më qesharake, sa e që kemi kaluar. Do presim ato dialektikën biologjike ndonjëherë, do bëjnë ciklet e veta, gjërat. Ndoshta edhe kjo do lëri gjurmë, edhe kjo situatë ke i, do lëri gjurmë e mantë si puse, ke brezët që do vinë. Shumica do ulin kohën dhe do nështronë. Nuk mendoj që do ketë, edhe shofë dhe nga pismarja këtu, kjo nuk është shenjë mirë, nuk shofë një frymë rebeluse. Nuk vjen keq për këtë, po realiteti, si gazetar, realitetin jam mësuar ta fotografoj ashtu si është. Aktivistja për të drejtat e njeriut Elsa Ballauri thotë se paketa antishpifje do të dëmtojë drejt për drejt median, dhe nëse cënohet kjo media, atëherë si shoqëri jemi përpara rrezikut. Mendoj se një paket e tillë gjithmonë do dëmtoj, për një arsye shumë të rëndësishme. Media është shumë delikate. Media ndoshta është struktura më e ndjeshme, më delikate, por njëkohësisht më e rëndësishme që përcakton një demokraci të zhvilluar dhe një demokraci të vërtet. Që në qovë se ajo fillon të nohet me një paket që sa do mire reguluar tjetë, atere ne jemi përpara një reziku. Kryetari Unionit të Gazetarëve Aleksandër Çipa deklaron se penalitetet e paketës antishpifje janë të papërballueshme nga media online dhe se ata do t'i drejtohen presidentit të Republikës Ilir Meta që mos ta dekretoj këtë ligjë. Mënyra se si do të funksionohet midis AMS edhe AKEP-it, i cili do të jetë nga ana tjetër përsëri një agjenci tjetër e ndërhyrjes mbi infrastrukturën mediatike të online-it, dhe janë dhe një sër aspekte tjera që lidhen kryesisht me masat dhe penalitetet e parashikuara nga drafti i shumicës që sjell sot në parlament. Këto penalitete edhe në masën financiare janë drastike dhe të papërballueshme nga editorët e online-eve, sepse duhet ta pranojmë gjithë, të paktën deri tani shumica e online-eve në Shqipëri janë në pronësi dhe në administrim të gazetarëve dhe kapacitetet dhe asetet financiare të tyre janë të pamjaftueshme për të përballuar këto penalitete. Ne do t'i drejtohemi presidentit të Republikës për të mos ta dekretuar këtë draft. Analisti Fitim Zekthi thotë se nëse kalon kjo paketë antishpifje, atëherë do të rritet autocensura tek gazetarët. Sipas tij, ky projekt ligj ka për qëllim të ndalojë mediat të thonë të vërtetën. Si mendoni se do të ndikojë kjo paketë të nesërmen, pra në momentin që ky ligj do hyjë në fuqi? Gjëja e parë që do bëj do ketë autocensurë. Pra vetë njerëzit, vetë mediat do shkruajnë, do raportojnë, do analizojnë apo do hulumtojnë çfarë ndodh në shqiptare me një tis tjetër vetë kontroli, pra ata e din që tash ka një ligj që ka mërtur qeverisë shqiptare që i kufizon ata. Pra gjëja e parë është autocensura. Gjëja e dytë është qeveria do zgjeroj syrin e vet, do zgjeroj dorën e vet nëpërmjet AMAS dhe AKEP-it dhe do përpiqet të fusi duart dhe të ndaloj çdo lloj media që ajo mendon se po shpift në thonjza, por që në fakt është duke thënë gjykimin tim një të vërtetë që nuk e thot qeveria. Problemi themelor është ky që qeveria në emër të një fjale që të gjithë nuk e duan si shpifja, por piqet të ndalojnë fakt fjalën lirë. Këto janë dy ligje për të kontrolluar lirinë e të shprehjes në Shqipëri. Sociologu dhe pedagogu Ergys Mërtiri thotë se paketa antishpifje i jep atribute qeverisë për të mbyllur portale që nuk janë në sinkron me qëndrimet e saj. Nëse kemi një ndeshje futbolli ku dy palë futen për luajtur në fush, ky ligj i jep njërit prej ekipeve të drejtën për zgjedhur qytetarin. AMA është një institucion që varet nga qeveria dhe AMA ka të drejtën të gjykojë nëse ai që shan kryeministin, shefin e drejtuesit të AMA-s, ka shpifur apo jo. Ka shpifur apo jo, këtë e vendos vetëm gjykata. Ky është një ligj që jep atribut qeverisë të mbyllë
institucione mediatike të mbyllë portale dhe të dhunojë fjalërinë në bazë interesit vet. Gazetari Gjergj Rebara thotë se qeveria përpara se të miratonte këtë projekt ligj, duhet të dëgjonte këshillën e organizatave ndërkombëtare dhe bashkimit evropian, të cilët janë shprehur kundër këtij formati të prezantuar nga majoranca. E vetmja gjë që qeveria shqiptare duhet të bëjë është që të dëgjojë këshillin e bashkimit evropian, të dëgjojë këshillin e Komisionit Evropian, i cili thotë shkurtimisht, nuk mund të ketë rregullim për median online nga shteti. I vetmi hapësirë ku shteti lejohet të rregullojë median janë televizionet. Gjitha çështjet e shpifjes duhet të shqyrtohen vetëm në rrugë gjyqësore. Gazetari Elton Abilekaj paralajmëron se gazetarët nuk do ta pranojnë këtë ligj dhe nëse qeveria do i fus në burg. Edhe ta miraton ligjin, ne nuk do ta pranojmë të ligj. Edhe të na mbyllin portalet, ne nuk do ta pranojmë ligjin. Edhe të mbyllin mediat. Unë personalisht kam vendosur mos ta pranoj dhe besoj të gjithë kolegët tan. Edhe të na fusin në burg, nuk do ta pranojmë ne këtë ligj. Do flasim te nga burgu. Ne nuk do ta pranojmë përsëritjen e historisë së keqe të Shqipërisë me diktaturën. Prej kohë qeveria dhe komuniteti i gazetarëve janë përplasur për paketën antishpifje, e cila sipas qeverisë ka për qëllim të eliminojë shpifjen dhe lajmet e rreme në media, por për gazetarët kjo paketë po bëhet me qëllimin për të shërbyer Edi Ramës e për të mbyllur ato media që bëjnë opozitë ndaj tij.